Pratani, ti kthehe na bisedës së atyre fruteve apo rezultateve të përpjekjeve 19 vjeçare të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe mundimeve të tij 19 vjeçare. Thot në një, këto frute, si që e pam, kanë ardhë jashtë mushrikëve të Kurejshve. Do më thënë, jashtë a rethit ku jeton të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Apo larkë rethit ku jeton të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Si ku kjo, do në të tërgoje, se kjo nuk ka të boja asesi, as pak, me rethonat e popullit, apo me kushtet të cilat ka jetu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Apo, dhe si kur nuk ka të boje ma atë se, si shtonë, shemëll të tjerat, se kjo ishte si rezultat, për shemëll, i imponimit të disa kushteve që ja kanë imponu, për shemëll, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, disa kushte që ajë ta bëjë një gjatë të tjilë. Pra, ajo se, me fjallë tjera, në më thonë, frutet erdhen nga larkë e jo nga rethi ku jeton të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, nga kushtet ku jeton të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, do të thotë se nuk ka të bëja as pak kjo me mendimet dhe me dëshirat e popullit të ti, me mendimet dhe aspiratat e popullit të ti apo rethit ku jeton të ajë. Edhe prandaj, Allahu Zëleshanu e bëri që Muhammedi sallallahu alaihi wasallam të jetë ummi, më thënë të mos di të lezoj, të shkruaj. Prandaj, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, Allahu Zëleshanu e bëri që, apo Islamin, Kuranin, e dërgoj për nga merin e ti, të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, e dërgoj të një popull që nuk ishtë civilizim as pak. Për shfarë? Që të kompletohet, në më thënë, islami si duhet, dhe të mos ketë mundësi, dikush thotë, kjo ka qenë vazhdimësi e qytetërimit të arabëve. Pra, kjo islami është pjellë e mendimit dhe e kontributit të arabëve që e kanë dhënë gjatë historisë, vazhdimësi e qytetërimit e kulturës e tyre, pra që të mos jetë kështu, dhe që të ua mbyllë gojat më pas, dhe më thonë, orientalistëve, si francezëve, si holandezëve, si britanezëve, të si tentojnë këto gjërat të tila, por faktet historike, dhe më thonë, ua mbyllin goja, edhe prandaj Allahu Zëleshanu e bëri që Muhammedi sallallahu alaihi wasallam të vijë në një vend ku nuk ka pas edhe qytetërim, që mos thonë një gjërat tila se ka qenë vazhdimësi e qytetërimit të tyre, apo e kulturës të tyre, ka pas të bëjë, dhe më thonë, me aspiratat e popullit të ti. Prandaj, edhe frutët erdhen nga jashtë, e jo nga rethi ku jeton të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam.